do të preken kryesisht moshat e reja, duke përfshirë edhe fëmijët mbi 12 vjeç. Do të preken tani me valën Delta, me futjen nëpër shkolla. Pra kjo është e pritshme, nuk është dhe ne duhet i paraprim ngjarjeve, jo të kujtohemi mbasi ndodhi. Pra presim, shpresojmë që jo, por ka shumë gjasa që me futjen nëpër klasa ky virus, i cili është i ngjashëm me virusin e lisë dhëmbëve që dhe është dy herë më ngjitës se sa virusi i gripit, dhe sa virusi alfa, do transmetohet në fëmijë. Një pjesë e mirë do kalojnë pa shenja, një pjesë me shenja shumë të lehta, një pjesë do smuren si me grip. Madje ka disa dhëna nga pediatrët amerikanë, të cilët thonë se vdekshmëria nga Covidin dhe fëmijët, në Shtetet e Bashkuara rreth 350 fëmijë kanë vdekur deri tani nga Covidi, është e vlerësuar në mënyrë epidemiologjike dy herë më lartë se sa ajo llogaritur nga gripi. Pra, duke i krahasuar. Tani, pra, ka një rrezikshmëri të mundshme. Shpresojmë që mos jetë, por potencialisht është ky rrezik. Atëherë çfarë do bëjmë? Do presim në mënyrë pasive që të ndodhi ky infeksion dhe të presim këto raste dhe apo të shpresojmë që mos ndodhin. Atëherë kemi një mjet mbrojtës, kemi vaksinën. Vaksina Pfizer është certifikuar, është pranuar nga FDA dhe është lejuar të përdoret për këtë qëllim. Po kështu, pra mbi moshën 12 vjeç, po kështu dhe Moderna. Kjo po përdoret tashmë gjerësisht. Tani, është fakt që janë vënë re që me këto shpejtësi pra rreth në disa milion, në qindra mijë, varet nga frekuenca, mund të vijnë re miokardite, preket zemrës, të cilët kanë kaluar pas një problem. Po kryesisht të djemt edhe mbas dozës së dytë, me dozës së dytë. Për këtë arsye, një propozim që ne bëjmë është që të rekomandohet një dozë, sepse fëmijët përgjigjen shumë mirë për një dozë, edhe pra me një dozë të vetme, mos bëjnë dy doza, sepse mund të mjaftojë një dozë. Kjo do të jetë me detyrim? Jo, absolutisht, pa detyrim. Nuk diskutohet që s'ka asnjë detyrim. Domethënë te fëmijët nuk do të jetë si me mjekët apo arsimtarët që për të shkuar në vend të punës. Jo, nuk ka detyrim. Jo, te fëmijët jo. Absolutisht. Ajo varet. Njëra Mehmeti, pse mjekësia me fakte shkencore rekomandon që ka përfitime më tepër se sa mund të kemi pasoja. Pra përfitimet janë jashtëzakonisht më të larta se sa mund të kemi pasoja të parëndësishme.